që më jemi furnizuar me recetën sot në Viva Fresh. Viva Fresh Store, dua t'ju njoftoj si çka kam përgatitur, çka kam ndërmend me përgatit sot. Besoj që kolegët me gjithë po presin, ha? Po më duket mas shumë ti. Edhe zakonisht e kom vënë re që ju pëlqen kur bëj pasta ose shpageta. Sepse sa herë që bëj shpageta, nuk mbetet asnjë fije, domethënë, këto. Pari për du më bogati si zakonisht me përparë sëntime, sepse më pretë një dite gjatë sot në emision edhe normal nuk duhet me u njëllos, se një kuzhinjere normal që edhe njëllosët pak. Këtu e kom qu ujin e shpagetave me vlu, kështu që tash mësë me marë shumë ko edhe veç po vlanë. Ti pastroj pak edhe durt, edhe jam gati mi u tregu se qka kom e busot. Ok, shumica prej juve, sigurisht që i keni provuar shpagetat carbonara. Por shpagetat, këto pasta carbonara, zakonisht, ajo, tradicionalia, bëhet me, do më thënë, me përshut të derit. Edhe unë personalisht nuk e konsumoj, gjithmonë jo mundu me gjetë një mënyrë tjetër. Përveç që kam provuar me përshutat pulës ose të viqit, njëherë kam provuar edhe me karkaleca. Dhe ka dalë shumë e jashtëzakonshme, një shije shumë e mirë carbonara me karkaleca. Dhe rastësisht kërkova në YouTube dhe pash që edhe italianët po e bënin, po e praktikonin në fakt si recetë, ku shkruaj carbonara di mare. Edhe kjo gjë më pëlqeu shumë, që u përputhëm shumë me këtë mendim, sepse unë thjesht nga mos dëshira për me përdor përshutën e derit, provova mënyra të ndryshme. Gjithsesi nuk po zgjas më shumë, sepse du më ju tregu recetën. Normal që një pak u shpageta, nuk e di a mundemi me i bone të gjitha, sepse kam më pak harq. Parmezani bluar, karkaleca 500 gram, gjithashtu edhe parmezan në form, në këtë form, të kubit ose trekonshit, 3 vez, vajulliri, magdanoz, qep e kuqe, hudhër, e gjithashtu edhe biber të zi, që nuk e pas kam sjell këtu, e kom lonë këtu, pas në haru për pak, gjithsesi edhe biber të zi edhe krip. Po kripën zakonisht e përdorim tek shpagetat, sepse e kam thonë me ko vazhdimisht që kur përdorim parmezan, nuk ka nevoj më përdor shumë krypa për shkak se parmezani ka mjaft kryp të vetën. Këto pasta bëhen shumë shpejt, sepse mjaft, du më thonë edhe sosi carbonara nuk ka në dë një filozofi shumë të madhe, kjo është mënyra që unë e përgatiti, zgjat aqë sa zihen edhe shpagetat. Si profesioniste e bona. I shtojmë edhe pak shpageta, se po më duket që kemi vend. Shpagetave ju duhet diku rreth 7-8 minuta me u zi, kështu që edhe neve na merr kohë sosi 7-8 minuta. Pra si thash në anën tjetër e hedhim, e vendosim tiganin, hedhim pak vaj ulliri. Qepën na duhet me blu. Bëjmë gati këto, opa. Këto e preko këna konë. E bluim sa më emt. Pa pastroj pak qëtu se një qka. Mjafton një qepë e kuqe. Gati. Gati, është edhe qepa. E idhim qepën në vaj ulliri. Zakonisht për carbonara përdore qepa e kuqe, po nëse nuk e keni, mundeni me përdore edhe qepën normal.
Wow, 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 qërë qërë, aroma. Paka, në dole dhe këtë. A mëzoj më afru. Aroma mirë deri në Prishtinë. Mirë se erdhe, Ariot. Ua, bukur. Ariot, unë jëmë sumet pa në TikTok, po që vjenë sot dhe masi këtu në emision të unë, jo njejt, njejt. Më befasove që të më thonë meta kështu. Më befasi, ha? Knaci, falem derit Blerinës që e kaftu. Falem derit. Ariot, sot në Djela Vlen. Ariot, myrë taj shikues të dashur, një njeri i undë, që ashtu që është njët në... Djalë gjithë i uritur. Djalë i uritur, një farë forme, po edhe, dhe po thonë, pritë të risata e kry, hajde boj më habet. Hajde boj, që shumë se ti jem su në fakt. Ariot, jem su me... Bësh me provu në fund krejt, po tash nga shkon një procedur diku 10 minuta. Shpagetat bohën për 10 minuta. 10 minuta? Pa me rak. Pak ma shpejt, dhe se une... O, tash kime më trullov ti mu. Që ebe në kuqë që e fërgon shumë, ma shumë e trullov. Nëse më një man, del gjithë që ka më mirë, po. Oke, ban. Ose thjesht mujna me bo mua me. Ban, ta heki gjaketin. Prej cilit ven e rdhe, në fakt... Prishtinës. Veç pak Ariot t'ju tregoj shikusve që këtë duhet me qitë edhe hudër, qepës, kështu që veç e shtypan qitë formë, që me ardhë vetëm aroma, nuk ka nevoj shumë me i grimcu. Pak. Pak. Bi ka vërdis tani? Qyra, Ariot mësëm kritikos, unë nuk jam kush një kere profesionistë. Jo, popës. Po thjesht veç me i ka vërdis. Prej cili qytet i rda? Prishtinës, a da? Se nuk pretëm në tikun tjetër, a nuk pa trafik. S'pa trafik, mirë, është. Aroma atje veke mirë dhe që ata, hajde ma shpejt. Aroma qep ka ardhë, halë asu kry. Po aroma që atu ja fillon mas mitë, se aroma qepës është e fuqishme, po është dhe të knaqë. Cili është ushqimi i fundit që e ke provu? Ushqimi i fundit? I fundit. Në anën tjetër mundin i me më gjiru tu e bë grimca edhe Magdanozin. Unë e provoa do sot e këmë por një tos me djathë dhe me pesto sos. Me pesto? Po, sos pesto. A e blinë gatshëm pesto? Shtu a këmë blinë gatshëm se ke shumët e vegan aty, se unë e kam problem ka një me produktet e qumështit, e kështu që kërë pash vegan dhe ishe me provu, po tani këtë djathin nuk është vegan, është normal. Qaja dhe qyshtu më duke si përraj vetën, nësë përdi, po shumë është shumë. Po krejtë, një të vogëllë, nësë akumë është i kime nxesë. Bojmë një cheat day, a? Jo cheat day, por në kur dasht të vesh me hangër dishkat si shpejt, to së të shpejt. Po dhe po, edhe në këtë aspekt mund është me trathu pak dietën nëse kje dhe përshëndet, sepse unë përshambull këm shumë shoqe që janë gluten free, E, po tash gluten free është ajo... Tjetër, se unë familje këm gluten free, përshamë nësë jënë sa strikt, nësë është ajo bashkë, ajo së mërështë në gopë, këm familje, motra e mërështë gluten free, e në Amerikë, edhe ka problem, ajo mund me kërku pak bukë, një ka fshatë, po së mundet shumë tani, se e ka në dikim tjetër. Nalja pak, një more mend më rariot, mega! Qa po përkati? Karbonara. Karbonara, me kargaleca. Po, me kargaleca po e bëj. Unë nuk e kom ditë komendu që bëhet betëm me përshu deri, se zakonisht tradicionalja është të. E të me, po. Po, tu e provu me, të me thonë, lojet të tjera. Po. E kom pa që mundemi, ka dalë shumë e shishme edhe me kargaleca në këtë rast. Unë e kom hongër disa që të karbonarën, në Amerikë, të këtu përnu në restorane, se thjesht e letë, edhe ta jepshin ata shefat kuzhinës, haje. Po të e kërë kom kuptu ma vonë që është mishderë, edhe që, Më thonë edhe une... Ta ta një kom shmonë të karbonara, kërë kom shumë. Me mishtë derit, prandaj edhe kom praktiku me të tjera. Ti që dënë një mom, qëtu pak mësë me mund djek qepa, se shumë ja kombinati me mund djek qepa. Në anë të të shpju të regoj shqipuzve që i kom thy tri vez, po mu nuk më duhen të trija vezet, më duhen do më thënë thjesht vetëm të kuqin e vezes, ta marrë një luk. Sa minuta e zim pasoti? Ha? Sa minuta e zim? 7-8 minuta më shumë. Ah, al dente. Nëna e mjohë. Jo, po zihën më ndje edhe pak kur për zihën. E kështë biber djekë, sa e qëtu? Po, në fakt ma vonë pak. Ti përveç që je uritur gjithmonë, atin me përgatit edhe vetë ma shumë? Kur kam, po. Po, ka një bojt do eksperimente, po përshak në shumë, përshambull... Duhet pak qështu me këthy. Kur e marrë një recet, kur e shërë një recet, kjurit qëka janë nuk të është të shneshme, së nuk përshtatet e largoj. Përshambull, përgatit një mbëlsiri, qësh mi i kështë qërit.
Edhe me zëvëncu me diçka ma në sheqer, në kakao ose në mjallë dhe diçka. Jo, në alim edhe pak. Se pëm duke përna qëtë problem. Edhe është arsyshme, Ariot, nëse ga bëjnë a i sen, se unë jo më... Jo, më stani, shumë miru du shumë. Mësme full heq edhe me përgadi. E, po, qaj është? Vezve, ja këthejmë pak parmezan të blu. Qështo, bohët. E edhe pak biber. Unë është me marrë me pi diqka veç shërbeu, nëse je unë pa sheqer i ki. Natural është pa sheqer. Qëto, natural langmullës? Po. Apo kërset? Nuk ka sheqer të shtumë. Uj! Ej, qefi, që të është. Po ka mirë. Ose uj. Do me thonë që tu qita Ariot të kuqtin e vez, të me thonë tri vez, njërën me gjithë të bardhë, ndërsa dy të tjera vetëm të kuqtin e vez, parmezan edhe biber. Biber i zi, e rohem që të formë, sepse këto kemi me abon në fond krejt, kemi me qitë. Kur ja ke fillu ti me përgatit ushqime, pe ke marrë inspirimin ose mësimin të para prej prindit? Prej nanës, aja që të muna ka përgatit gjithë qka, e mandej ajo përgjithsia për me konë nane e mirë vetë. Nuk jom nëjë kuzhinjere, po thjesht jom kuzhinjere e mirë në shtëpin time. Edhe të kom qef mandej me ndo pak edhe me publikun, me u dhonë nëjë. Falem derit. Ide. Qaj, mos me pas përgatit unë e sot, s'kisho ardhë rani me ardhë dhe tonë me përgatit. Që kryohet që kjo mas, me parmezan, me të kushin e ves edhe me biber të zi, edhe e rujmë për fond, me aqit. Dhe është shumë e shishme. Pastat matë mira, në cilin veni kjo ungër, se e di që shëtit shumë? Pastat? A, jo në konë Italia, jo? Pa tash, mësi përpërme në Talinë, në të garantë, shumë ka vësionur... Kone edhe me dhe karkalecat? Shumë ka vësionur shqimi mu në Sicili, Palermo. Sicili? Po, Palermo, po. Në konë një dhe peshe bat mirë që këmë në jetin tempë, 2015 në atërë ka qenë. Pa shkaj mërë peshe në freskën pazara, ideali vrapë, po i shkaj këthuj 2015 në furë, ta në dhe pas të anësh. A e kitë gjirume, apo jo? Jo, atërë, këti këmë po videot paka shumë... Duket edhe kjo puna të provu ushqimet në alik nejma. Po, jo gjatë pandemis, erdha në Kosovë, me kalu koma shumë e familje, e tu po lëlloj tripa në për Kosovë, mërin gjallë dashuria për Kosovë, në thashë, wa, që shpojete i kanë këta këta njerës këtu? Po knaci, rëllëki kamarie, këtoni të vistësh. Na kem ko me pikofa, e po. Tu kam, i thom njerëzë... Ka nevoj me rezervu si në Amerikë, ku përshijëm. Jo, unë i thom njerëzë qka këtu, këtu thom kam kohë. Kosovë kam kohë. E kështu që një nga një qka, ta ne i falojnë i dofarë projekte, se anë e tash a i ta pauzoj Amerikën, e që? E tash që porren, apo shkën të të rritë, ash një atë u zbi. Pytje tjetër, i lutëm. Nëjse, unë është me pytë për me paralitetin tonë edhe ata të cilët dojnë më këthy në Kosovë, opa. Ideja është që, por në këmë levizë shumë, adhen, unë këmë levizë, këmë dojnë për shemëll me mu jashtë Amerikës e le Kosovës, Kosovë vendi vogëlë, perspektivat vogëla këti, duko. Kështu që, thëmë, okej, jëmë Kosovë, ku tjetër në me shku, qëka tjetër në me bo? Kështu që qëtë mëndaj, jo për shambull thëmë, a, kur s'kene Kosovë? E nësishme është me pas lirin me lëviz, me shku gjithkon, e në Kosovë ki kohë mas shumë të, që kjo është e mira? Këna është me njërzë të, familje, së këfarë misionet bukra, të ursinë. Unë e për shambull sajere që kam familjarë, si krejtë shqiptarë që kam familjarë jashtë, e di që sajere vinë thojnë erdhëm se këtu nuk ka nevoj me rezervu, me bo termine për një kafe, sepse i ketë gjitha ofre dhe mund është kafe në mëngjesit me këdo me pi. Ti është veç kru në grupë, kush është sot për një kafe dhe me fillu me energji, me pozitivitet. Si sot mëngjesit që e vonë, kush përve për kafe, atë në kafe që atë në drogos, sa te, uff, mblëllëm atë, knatë si djelë. Tira kulturë e ushqimit ka përqy mas shumë të në botë, më thonë. Ushqimi ma i mirë është tjetër, ma ndi kultura është tjetër. Për, mund pëlqenë shumë, ko të funin të rjek kultura ushqimi peruan. Qka kanë ata ma shumë tjetës? Ekosisteme, vendi tyre në gjithë në shumë ekosisteme naturore, shtu që ka prej
nivelli detar edhe mbi. Tash i kam doku 82 ekosisteme. Na si kemi ata, në Evropë nuk i ka ata. Jo. Kështu që ka gjëra ndryshme që s'ta marr mendja. Po për shembull shumë më fascinon prej ushqimit që përzin me deti që bojnë me të freskët me si stil ceviche. Që përgatisin ashtu pa paprika kaverdisë me lloj ushqime, me limona, me erza dhe edhe shumë shumë shumë. Çajm të fascinon shumë ti kaç. A të s'ki nevoj me pas në dhe zjarë. Po, për shumë të këto ushqimet i kom pa edhe në përjetë sociale, këto ushqimet e rrugës që janë, përdorën zakonisht në lindjet mesme, andeje dhe Indi, Afrikë, të më thonë, ka shumë ushqimet rrugës që janë shpejta, po janë interesant në përgaditje. Erzat. Erzat e kanë. Erzat e bëndë vetëm. Shumë të këtë që kanë ata një për Indien, në Tajlandë, në Japoni, me thola, nësë i kemi ato erza. Po. Në Perzi, se përsham Turqia ka shumë, se ka levis shumë, edhe në pranduri, e kështu që ka shumë. A i provojmë pak qëto? A i provojmë. Me këqyra i kemi pak si gati. Au! A i provojmë atë stilin që dhe në gjyni shpagetin mur anë gjitët? A jo, hajtë provojë ti. Pa, ma të në. A të ras, a ka muri, muri këtë të kënë. A që ke muri? Në të në gjitët, hajde provojë ti. Në gjitët që të provojmë. Hajde shef. Hajde shef, jo, shë, të ke që shtë të varë një. Së po mujë asë me marë, këtë të të marë. Okej, që shë përdo këtë? E në kjo është taj stili, që e kamera. Së në gjitë kjo. Së është bo, të me thonë. Nale, nale. Jo, bo. A u boa? Ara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 r
Jo, ta monosht. Për shembull kur i zim pastat, me nonën tem kem problem, s'u kam çaf më të forta. Ajo mi hek mua, edhe tani vezin vetë ata. Po e marr pak lëng. Me e kthy pak këtu. Më thon ujin e pastave. Pasta shumë shumë duhet vonë çash të shumë. Mhm. Sa karkaleca? O kryen ma karkaleca. Jo, po ku i marr këtu, ma mërmendja. I kom blen Viva Fresh. Viva Fresh. Po, Viva Fresh Store. Mhm. Që aty furnizona, zakonisht se i gjejt gjitha me një ven. Edhe, si krejt shqiptar to, Ariot, krejt shkojnë që aty. Na në Kosovë, do më thonë që të pëlqen ma shumë, për shambull, kur je ko në Amerikë. O? Si li ka qenë ushqimi që ka marrë mali mas shumë ti me... Për Kosovë? Për të kujmë në Kosovë? Kosovës, po, të Kosovës. A zakonisht merë mali këto shimi ma shumë tradicionale, adin? Që prej bureku të që bapa, të në i tavë, dhe shka interesante që se kemi në atje, merë mali shumë. Që tava në qingjë, ose tava kosit, ose qëtot merë mali atje. Po, po thamë burek i shpis ma shumë. Se sa burek këtu... Edhe pse tash në New York, kush amin hap plët restorane shqiptare, kime prej bureka, prej gjellëgjela, prej mishra, prej edhe flit bojnë aty. Po, nejse, ju në hap shumë, shumë për flit. Merë mali flia, dhe po... Në Amerikë ka shumë restorane shqiptare. Aha, po tash për shumë në ata nuk ta bojnë flin, që shë bojnë në nësat, që ata e bojnë në fura, di shka tils. Ta i bojnë disa, po shumë dralë, sa e shumë kohë e kushtuse. Po, në tash është koha me e këthy... Parmezan, vetë, kuqin e vesë, edhe biber të zi. A priton me mnimu me ashtu edhe pak biber të zi, se më përshem shumë. Po, jo s'pritoj, pa tjetër. Në fali. Përzim, që shtu edhe bojm karbonara, ti marrë. Hajde, bum, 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 bum. Alo. Ma shumë? Ma ke dho një ide me ma një asistence. Gja, një pandime, a? E që kjo është... Parmezan, thash nëse na duhet me shtu. E kjo tjetër, a? Kjo ke blume. E blume, e kjo blume. Thash mos maltretona me blume, për gjithë se si... Kjo Magdanoz? Edhe Magdanoz, po une i qasë edhe Magdanoz. Okej, bukur. Qere, qere, sa i mirë, qere, qere. Këto edhe për fund për arruj pak. Ka mërë marë atë, njës me ta marë rinatë, mu duket. Qere, thash. Magdanozi është antioksidant shumë i mirë. Kështu që e pasuron shumë pjatën. Lumna që kemi me hongën.
kisha pas qef me diskutu pak edhe për rjetet sociale, okay. Famën që tashmë e ke kriju, njerëzit po dojnë shumë, klikimet veç po shkojnë, po rritën, zemra, që janë ato. si, dashuri. Si, atë kam bo publiku, fansat, me punu ma shumë, me shëtit ma shumë vende, me pa ma shumë vende, me shiju ushqimet ndryshme. Bashashtu, bashashtu. Po e marrni pjatë, sepse po du me ta servu. Po, mjapim frymëzim. Edhe unë veç vazhdojt, për shambull tash, ishte ato komende, shko këtu e ja këtu. Po. Kam kësi u hap kjo. Dhe më shkurë një dhe bizniset, hej, po hapi këtu, kom hap këto. Edhe në kështu që tash të kitë bon bashkë, edhe tani unë dhëmë, okej, okay, po shkoj këtu, po bëjt diçka. Sa ma shumë kam dëshirë me bo video me tjerë, jo veç vetë, po për fatë keqës po kam frikë me dalë para kamerës. E, kështu që shumë mirë do shumë. Se po ki frikë me dalë? Jo, ata po kam frikë, sepse bolizimin. Jo se më keshë në shkollë, jo se shtu... Që më menon për TikTokën, sa do më thonë... Dhe kanë kesh përdor shumë. Kesh përdor shumë. E kanë kesh përdor kejt botën, tash, po mësë kështë atë pjesti. Për shamëll e marë... Këqire që pjesë. Ta dhe, hadi TikTok, tani hanë edhe që ta. A, po. Kështë të thonë shpeti shpet, për shamëll një PM, dollin video me mua, a jo, se më kesh në shokë, mas tri ave, tani ata shokë të vetë. E, edhe na pëjdojnë me dalë me dajën tëndë. A, përshë? Ok, këtë specialitetin ne. Ne, se po më nona, po më do këtë së kam atën. Jo, jo, mirë edhe shku, bukur. Nuk, po moj. Jo, super, është shku. U, që farë arome, u, po, adjenë se dashur që të arome. Më falin që si jeni këtu. Qa kesh i thonë, për shambull, për mu që si jam kuzhinjere, po kuzhinjere normal, kështu e shpis. Jo, nuk isha thonë që je kuzhinjere, që qaj të bëhë, shumë bukur është të dalë. Qërë, edhe ka kalese për regullam, bukur. Po ta shu ta më marë më syrë shtja qa? E prej ka unë, e prej ka unë. Që kjo shiku se do ashtu janë karbonarat e mija? Me karkaleca. Me karkaleca. Krispi. Jo, me mish deri. Ata gjirojmë një herë edhe më ndeje shionë. Okay. Dush me provu kështu live. Qëto janë karbonara me karkaleta, provojni sepse janë shumë të shishme. Nuk do me thonë që mund, po menaj, që nuk mund është me bo edhe me karkaleta. Kush e konsumon mishin e derit, le ta bëj tamam tradicionale, ose edhe me mishrat të tjera, si që në dvicit, ullës, unë e kom praktikur, mishterur, për shambull. Mishterur, po, ka qenë shumë e mirë. Kështu që ta jap pjatën ty, edhe një piron e një lukë, e provoj edhe maja pash zotin. Kështu, adhe se shqartë, be për të bëj, dush me më tregu të vërtetën. Të vërtetën? Po, të vërtetën. Vetëm të vërtetën. Me vetëm të vërtetën. Kështu që ta pirura po mjerë që të madhen, që të lukë? Jo, që ato s'mi me ta dhonë. Tash, në ndërkope, provoj edhe une, se unë asë njerë si kom provu ushqimet e mija. Kështu në emisë. E, përmarë, unë pak njerë pasat e këshyri sa gjusja me sosin tonë sekret e ke përzija të. E më marinu. Hajde, e vërteta dhe vetëm e vërteta. Ja, shumë të mira, kënë, shumë. Ja, dhe vërteta shumë mira, po jo, la shumë të mira. Hajde, provoj edhe unë. Perfekti, që stash, perfekti ke zi se e paslonë në ma shumë, kështë ato nuk bon shumë plot qafta, vëdhen? Në falë, nuk po muj me besu që i kom bonë. Edhe ka kalizit. Nuk po muj me besu që i kom bonë. Ariot, dhe me karkaletin qa pëthu që e do është e pak të mështi? Ta mënë. Ashtë ta mënë, që që mos falë ma herët, lutë na. O, me shlap këna vobre. Uri, uri. Unë ke suqa, me së shë shopë e shakarien. Ta shë jë më seriosë. Hajtë zë po t'lo me shiu, më falë. Të vynë. Më për mullë nga gjatje. Ariot, mërë ta shikurës të da shumë. Mullë nga gjatje. Mullë nga shumë që më shoshrove në këtë pjesë. Ariot, mund është mu ullë shlirë me shiu. Unë s'pëdu me marë tash me shfizu rastin. Më bëhë mirë mu. Edhe, a ke pa diqysh si me shku me i thonë, hajtë kalëzëm sa të mira janë, si mu lavdu për vetën, po ma mërmenja që po i pëlqenë për diri sa shkoj mrapa kamerave, mund të një me gjiru. Falimderit shumë shikuës të dashur, falimderit
Ariot, shumë për prezencën tonë, dhe ishte një bëfasi shumë e këndshme. Sa do që u trullova paka kuzhina, po prap ka ndalë mirë. Faleminderit shumë. Edhe... shpejt, kjo recet i duen 10 minuta, mas shumë të por nga zgjati pak. Është tërma shpesh, pa problem vi. Nuk ka nevoj për ftesë, si kur sot mundesh më ardhë kur dush. Sa herë që ndjesh i uritur, je i mirë se ardhur në Djela Vlen. U bo. Staroj, falemderit shumë, bravo, një dungë shindu. Falemderit shumë, Ariot. Falemderit. Ishte knatësi, shikues të dashur, kërkoj falje për këtë rëmuj në kuzhinën time, sepse zakonisht mundohem me qenë më e kujdesshme me pastru, po sot nuk më la Arioti, ashtu që është bën trazina në shumë qytete, erdhi edhe tek e Djela Vlene, që ishte shumë knatësi ta kishim sot. Do të shkëputemi për pjesën e dytë, do të dëgjoj muzikë, do të flasim për muzikën.